Nëse e pagun mama 15 dite, e pagun vetë 20 euro. Jo, përshëndetje Krejtve, mirë se vini në vlogën e ri. Unë jam Shku Salje, për juve që sëmjeni. Mas pore, pianismi me Maica. I kumbo giveaway 2 Maica. Edhe pe i bojna paketimin e tyne për me i dërgu. Ka me bojnë Maica tjera, kështu që rëni goti. Sa herë ta manë normale me qmime me krejt. Edhe në bështet në doni. Se për vale qështu është mu po kjo. Kur të hapët. Se i pjeni majse tjera, krejt qëto vetë kam i bo, edhe kam i qitë në tupe gjithë kur t'i pjeni ju një përësi tre, e bajt të e pakitu, edhe të e bo shipping. Nismi se qëta është vjen posta me ma. Ta është jam me Dardin, jena të shku deri të Golden Eagle, të se li e tëne. Arsuja pëse na të shku të Golden Eagle, oj se e kena fitu një gorë, e ato i gorë au kun me fitu 500 euro. E ke fitu një gorë? E kena fitu sa me bacon, të sezamën. U konë gora kush përbën videon matë mirë, një reklam sa matë mirë, edhe me bacon e kena bo. Përse se kini bo për cëllën video e kam fjallon, tash për qas. Srëp! Ku jetë të shku? Hajde, pëse? Pa Golden Eagle-a? Pëse, qka ka Golden Eagle? Pije për energji 100%. Brrrr! Tash, jena nu dhe jena te... A hoqke qafa dulles? Ko e dija? Jena nu dhe dhe me thon. Edhe na kan thon që duni me ardhë sot për shemull sot është e ejte. Duni me ardhë ejten në ora 1 e gjys deri në 3. Nëse nuk e dini, peqatun e 500 euro, 200 kam jadon juve. Kështu që, nëse nuk më keni follow në Instagram, shkoneni se sonte ose nesër e qes një foto ku duni me komentu edhe me bo, mu bo pjesë e giveaway. Nëse dan mi fitu 4 veta ka 50 euro. E tja u kalzoj edhe regula se qysh do të mu bo pjesë e giveaway. Mas po re, qatë post që e kum qit, duni mu kom, do të mu bo like, aj normal. Mi bo tak 2 veta, edhe ato 2 shok të tu ose shoqet, do të mu bas mu follow. Që i ke bo tak. Regulli 3 është më nësh me bo komende sa dush, amo mi bo tak njerës në ndryshëm. Edhe kjo vlen. Unë ale policia. Policia. Në rrasën policia, do më hëmë. Në dojnë më në dënu. Në dënu më këtë e ka dojnë më në dënu. Po po, të që të shkrua, vede. Ka 50 na 60. So, 77. 77. Heq këta së pëta falë kanë këta. Ja, heq së pëta falë, asë në halë në asë me full, bile heq. Shkënej më sali shpejt. Se përso, përso e kena hongër këra. Qa që? U konë 70. Do me thonë për 20 metra. 20 metra. Kena ujtë me pëtu për pak. Apo atë 7 i një konë. Për 7 së në këshin dënu. Për 7 së në këshin dënu. Mo së kanë gjep. Të gu të evë nëmë, e më pove shpa. Qëta? Nëse e pagun mama 15 dite, e pagun vësh 20 euro. Mira je i gëzu, që na dënëm? Pak. Që unë veshë gëzimin si tam veshë. Kë knoqët kërë dënësh? O, veç, ako që veç e da e nëllin. Ako polet, bre? Veç ako polet, ku janë policia? Që ke pëllot së yrja? Po ta të. Të, të. Që në më veshë gjam? Se del pikme e gona. Elio? Kena ordh për atë gorën që kena fitu me video. E kena ordh mi marë parët. O, bo, fajnë dhejt. Kena me sigurimi një dëllof e shpejt. Qysh në tha sigurimi mirë? O, mi bebe. O, hajte me rrit parët. Grajmi. Los kids! Ta shpjaqoj në veni këto, edhe e pas kanë këgjot do shishe. A e lot, e që shi? Jo, jo, që shi. Apo ta dëm puna? Po, mërë. Po, na, s'kena shoshin. Ta sh mërëna mërëna këto, jena me këtë djollin, edhe ta sh dëmëna orientu. Darte, po, po, shanë këto në
po në të dirë. Me qëta pasu me bo fëtën, avë në 500. E ke mosën të shumë të busqeshën. Së janë porët e mija vërë bje? A, së falit e bje. E, a marrë që të të shuji si që të marrë më dalë alë e më? Dhe, pre, pre, pre. E, e bje? E, e mos? E që e që mos? A, e dhe, si me mos? Si ka vëzu kreativ, kështë që banë me e mërdik me kreativ me se. A kam drejt me aftë ku dy herë, kone? A jo? Në kina veç e dhe një opë tjetër, no? A jetë të mos qenë me vitu brava, shka ki? Me bravo. A? O bje, pre ta roki këto Shqip dëndë? Po, me që dhe jo në të një përës. Eee... Shumë, ideo, së të më që tjallë, këtë shumë ideo. Këto jo shkjetë uarit. Këtë isa o mjerë veç. Pe bojna edhe një ide të shkurt, se tjerët e kam bo veç me fëtë, e na pe bojna me video. Qa? Dhe është gjithë bovë të mija. Bëna e shishma në torte. Që edhe torte. Ala u bashkë ma shishma. Sga t'ja duru njëri, do më dole. Disa janë 500 euro. Ne kam njërë zapina në qenë për. Se i kena pi gëllë dhe një gëllë. Po, po. A banë me shumë. Nditoj e të mo shumë. Qere bje? Jam bo, për me, mas, në të nga lëve shpesi. Një që? 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. A mo te birje kom, edhe kreativ, edhe kre post logika. A një telefon të full më të kom po më. A fande që na kene dhe mundësi e neve kreatorve të ri, më mënu me bodi qka, se për me më shpërbly, më sa ne edhe javlin. Sa më vëmë balë që na e kredjove, gjithasht. Video, a? Jena më nuk vëlloj që atë dhe të konë edhe në zetë të konë fërë. A besën kryet të mojmë kepi në zetë. Te bo, së udesh këtë të tika të herë me bo. A po del mirë, a s'po del i afroj, a ljargo. Po, në fund t'ja vlejti. Interesant, se pat një edhe përmbojtje tekst, kështu të më dhënë skenor edhe. Të më dhënë edhe neve na vjenë mirë që ju ka pëlqy këtë në ve, e nuk jena zgjidhë veç për lojka. Se lojka t'i kena më nuk njerës t'i thonë bane like, bane like. Po u kom pacor. E qonë me traksin fejke kom bë like. Ja morëm, në shpe ja morëm këta. Së t'ja lojnë a eq. Atë lëga mirë. Pa edhe bëj njerës nuk e dhja ju këm kalzu që majcët e re e këm bo. Se dëni mi morë, më një me shkru në Instagram. Edhe i këm qitë për me i vle. Janë për me kualitet edhe janë shumë atë mira sa të tjera që i këm post. Më unë i këm shku, i këm këshyre edhe diçka pak më atë mirë me bo. Edhe dizajnin e kom në rrug pak, i kom rrit pak ma shumë edhe i kom bota përmirësime të vogla. Kështu që janë shumë të mira edhe janë të limitume. I kam veç 15 copa nëse dhe... Copa nëse dhe... Uff, këtë tuk! Nëse dëni me i morë, janë 4 ESA, 3 EMA, 4 ELA, 3 XELA edhe 1 XXL është. Për t'i kanë që shumë i ma. Qëtë për qasë Instagramin edhe shkëni këshyrni edhe që dëni shkryllni më sanena. Thank you.